Also the things I do. Woo! For YouTube. Oh, kjo drita ka një problem që highlighterin më tregon pak si pulla kafe nga që është shumë larg. Por, fuck it. Dhe për njerëzit që do thonë seriozisht e ka kjo mëre bleshan për dhe me syze? Yes, bitch. I do what I want. I just took a DNA test. Turns out I'm 100% that bitch. Hey, sexies! Mirë se erdhën në kanalin tim përsëri. Më në fund jam 19 vjeç. Në prill, faleminderit shumë gjithë për urimat. Sot është 20 prill që është 420, gëzuar gjithë konsumuesve të marijuanës. Oh, dhe me shra fjalla i me prezi dhe komente që dhe më vinsh dhe thonë ti e 19, ew, gotë se të duka se 20, ew, you look like 30, oh my god, se shumë make-up, ew, na e shpifa. Faleminderit shumë. Atëherë, kjo video do jetë life lessons nga një 19 vjeçare për hapësirë jeta. Dhe tani, ju që përshirë në të do thoni, seriosisht e ka kjo, do në hapi më neve kjo 19 vjeçare, tani gjë. Si pas grafikave të mija të YouTube-it, grupmoshet që më ndjekin më shumë janë nga 21 deri në 35 vjeç. Kështu që shumica njerëzve që më ndjekin janë më të mdhenjë se unë në mosh. Dhe është vërtet që zakonisht kur takon njerëz që janë më të mdhenjë se ty, ka më shumë eksperiencë në jetë, normalisht ka gjëra më interesante dhe mësime për të thënë. Por, dhe një herë rasti, si thjesht një person out of nowhere, rastësisht shumë të zakosh, më të ndryshoj jetën dhe më të këtë shumë impact. Gjithsesi, këtu janë disa nga gjërat më të rëndësishme që kam mësuar dhe shpresoj që you can relate to them, ose që thjesht targetoni nga kjo video. Mësimi i parë është perception, që e kam bërë dhe tatuazh. Pra perceptive, point of view, mënyrë se si ti e shef jetën dhe gjën. Dhe ndonjëherë ka raste që është më e rëndësishme mënyra se si ti e percepton një problem, se sa vetë problemi. Për shembull, marrim një situatë, ti ke 6 muaj lidhur me një person, ai të tradhton. Të rëti, ose do fillosh të qesh, dhe thosh, oh, jo, si ma bëri këtë, nuk mundem të jetoj më pa të, I gave him everything, oh my god, e shëtë titra më mirë se unë, jo! Ose, mund shëpësh vetën të në pasyrë dhe thosh, I'm that bitch, it's his loss, është humbja e atij. Dhe nga një rand të shofë gjëhet më mirë që ndodhi tani që e mora vesë se kush ishte sa të ndodhte kur kishin 2-3 vite bashkë. Kupton? Like, do you get what I'm saying? Ose një shembull tjetër është nëse ke shumë kohë shoqëri me një person, me një shoqe për shembull, dhe nuk keni më bashkë, nuk dilni, nuk bëheni më, mund të mërzitesh, thua, oh, ne kishim kaq shumë kohë bashkë ose oh, pse ma bëri këtë? Ose mund të thuash, e di çfarë, për shkak se ishim bashkë, ishim super. Tani thjesht jemi rritur dhe kemi marrë rrugë të ndryshme, which is okay. Kështu që pyetem edhe një herë, everything is about perception. Okay, një tjetër gjë e rëndësishme është it's all about the right time. Çdo gjë vjen vetë në kohën e duhur. Për shembull, kur jam single them, oh, si s'po njeh fjalë tamam. Nuk bëhet, so fucking boring, gjithë e një loj, tërërërërë. Dhe pasë më ka rastisur, që dhe të kem dakur me vërtet njërës që i kam qef, dhe të kem dal, and they were amazing, dhe thjesht, I was like, oh, jo, nuk jam gati për një lidhje, kështu që, dhe më, it's so fucked up, dhe të gjithë të ko kam mënduar që, si s'për gjithë di kështë më pëlqej, dhe pasë e kuptova që unë nuk jam gati për një lidhje, kështu që, analizojni gjërat, merrni me qetësi, sepse everything is going to happen in the right time, in the right place, kështu që mos u stresoni. Always say yes to traveling. Gjithmonë thuani po udhëtimeve, mos u mbisni asnjë mundësi, sepse realisht kur udhëton, krijon shumë memorie të bukura, bën shumë gjëra të reja, njeh njerëz të rinj, janë eksperienca të reja që nuk duhen, por kështu gjithmonë thuani po udhëtimeve, edhe nëse përtoni, thuani po. Don't force things. Mos i forconi kur gjërat. Për shembull, o përpoqet një herë, dy herë dhe shifte që nuk po ecën, lëre. What's meant to be is going to be. Çka ka për të ndodhur do ndodhi. Nuk po them që sirr një as dhe prit të ndodhi të vi fati. No. Por nëse një, dy, tre herë nuk bëhet, lëre në qetësi, like vazhdo jetën tënde sepse gjërat vinë në kohën e duhur, në vendin e duhur, kur ti je gati. Kështu që thjesht nuk ka ardhur akoma koha. Okay, një tjetër mësim që do të mbaj shumë larg të lashëve është që mos flisni kurrë mbrapa krahëve të dikujt tjetër, nëse nuk do ishin gjendje që të njëjtën gjë t'i thonë edhe para fytyrës.
Për shembull, në grup shoqash, ti nuk e dakord që shoqja të lidhur me njërin dhe ti thotë se shoqja tjetër që o zot nuk e kupton si është lidhur me atë, dhe pastaj kjo ja thot asaj dhe ajo të vjen ty thotë, "Po ti çka ke për lidhjen time?" dhe ti no, you need to be like, "Yes, bitch, he's wrong for you. Dump his ass, girl. You deserve so much better." Kjo është një gjë shumë e rëndësishme për mua që e kam mësuar së fundmi, që është jo çdo gjë ka nevojë të serohet. Tani, unë, si shenjë e dashit, si një shenjë kardinale dhe zjarrit, dy të thotë që jam shumë confrontational, kam shef të konfrontimet kur bëhet fjalë për diçka dhe nuk dua asnjë gjë që t'i kipa oseruar. Por, kam mësuar që në jetë do përballesh me shumë njerëz të ndryshëm dhe disa njerëz thjesht nuk kanë asgjë për të humbur, dhe në momentin që nuk ke asgjë për të humbur, like you don't give a fuck. Gjërat mund të bëhen shumë nasty, it's not worth it. Disa gjëra nuk kanë nevojë fare për të seriozuar, just ignore it. Mësimi i radhës është një nga gjërat më të bukura dhe jam shumë e lumtur që e kam mësuar. Në kohën e sotme, gjithmonë e gjen veten duke konkurruar me të tjerët. Çop e vetë dije qaf në subkonsient, gjithmonë jemi duke parë tjerë duke thënë, "Ah, ajo ka këtë më shumë, unë kam këtë më shumë." Ja. Mësimi është you're special. Ti je e veçantë, ti je i veçantë, unë jam e veçantë, ajo është e veçantë. Të gjithë ne jemi ndryshe nga njëri tjetri dhe të veçantë. Dhe mendoj se duhet të përshtatemi originalitetin tonë. Për shembull, një vajzë tjetër mund të jetë me hosë unë, mund të jetë më gjatë se unë, mund të ketë buzë më trashë se unë. Mund të ketë zë më të ëmbël se unë, por ai nuk duhet kurrë unë. Like she will never have my soul. Ai nuk duhet kurrë Windy dhe unë nuk do jem kurrë ajo. Sepse këto janë gjëra që na bën të veçantë. Dhe mendoj që gjithë duhet të fokusohemi te vetja jonë, të gjejmë atë gjë që ne na bën special dhe të gjejmë se kush jemi ne në të vërtetë, sepse nuk ka gjë më të bukur kur takon dikë që është kaq ndryshe dhe është vetvetja, sepse njerëzit e larmishëm e bëjnë botën e bukur. Një situatë që më rastis shumë që ta shoh është kur janë zëm di shoqën kafe dhe është një shun dhe të dyja e kanë qef dhe i për shumë u vjen dhe i flet njërës dhe zjedh njërën në të dy gocat dhe e gocat tjetër mërzitat. Ja, mos mërzit, sepse vetëm sepse i folia saj nuk do të thotë që you're not beautiful. Thjerë se cili ka një tip që i pëlqen dhe në këtë rast tipi ati ishte ajo, po kjo nuk do të thotë që ti nuk je bukur dhe nuk ja vlen apo you're not worth it edhe nuk je special. Jo, je fantastike, you're fucking beautiful. Dhe thjesht, it was just not meant to be, kupton? Do gjesh ti tipin tënd, dikush do të gjej ty si tipin e ti. Këtu duhet të dalë që it's all about perception, çdo gjë ka lidhje me perspektivën, me perceptimin, me mënyrën si ne i shohim gjërat. Kështu që mos e vër kurrë vetën në një pozicion që ti je duke konkurruar me dikë tjetër, sepse nuk ke konkurrencë. Because you are you, and there's only one you. Okay, pika tjetër është express yourself and don't give a fuck what other people have to say. Bëj çfarë të pëlqen. Nëse ti ke sheft pikturash apo të shkruash poezi apo të bësh këngë dhe ke frikë se apo bëj që do thonë të tjerët, a do meci, nuk do meci, bëja. Thjesht bëja, sepse në fund të ditës do thuash, jam shumë happy që e bëra, eci apo seci, unë e dash identima, I did my own thing, shpreha një pjesë vetes time që nuk isha e sigurt. Dhe një tjetër gjë, që ka lidhje me këtë është që të paktën unë jam edhe personi që më mirë ta bëj, edhe nëse nuk jam 100% e sigurt sa ta kem pendim më vonë. Unë njoh shumë njerëz që duan të shkojnë diku, duan të shkojnë në një lokal, duan të gjejnë një lloj rrymë muzike, duan të thonë diçka, kanë një opinion mbi një temë të caktuar dhe nuk e bëjnë vetëm sepse kanë frikë nga opinionet e njerëzve. Ti je realist? Do gjatë guxim të bësh atë që do të jesh vetvetja në kohën e sotme, sepse të gjithë kanë një opinion. Dhe shumicën e kohës, njerëzit janë shumë arbut me mënyrën se si shprehin gjërat kur nuk janë dakord me ty. Por çfarë është e frikshme është që të zgjohesh një ditë dhe të ke kaluar shumë vite dhe të thuash pse nuk e bëra. Why the fuck didn't I do it? Pse e rrujta aq shumë se çfarë mendonin njerëzit? Ose akoma më frikshëm është të kaluar aq shumë kohë se thua
tani nuk kam më mosh për këtë gjë, nuk mund t'i bëj me këtë gjëra ose fizikisht nuk mundesh t'i bësh. Kështu që fuck what everybody has to say, më dëgjoni mua. Për sa kohë jeni safe dhe kjo gjë që do të bëni nuk është e rrezikshme, bëni atë çfarë doni, sepse në fund të ditës jeni ju ata që do jetoni me jetën tuaj dhe me zgjedhjet që do bëni. Nuk duhet ai tjetri, ai barboni që kishte atë mendimin që thoshte hysa kat, hysa vaka. Ja, deni jo. Kështu që bëni çfarë keni qef. Shijoni jetën, krijoni momente të bukura, memorie të bukura, eksperienca të bukura me njerëzit që doni dhe mos harroni për tjerët. Një tjetër gjë e rëndësishme është që never expect things from people. Mos prisni kurrë gjëra nga të tjerët. Për shembull, edhe nëse ju tregoni të mirë me dikë, mos e bëni me qëllimin që okay, po e bëj këtë që don kur të jem në situatë të keqe dhe ai ose ajo të më afrohet të më ngushëllojë. Jo. Bëni gjëra sepse doni dhe mos prisni kurrë gjëra nga të tjerët. Edhe tek vajzat që thon duaj një të dashur me lek. Okej, nëse kjo është një nga pretendimet që ti do për dashurinë tënde, okej, shumë mirë, secili ka jetën e vet, bëj zgjedhjet e veta. Por, mos u var kurrë nga lekët e të dashurit. Ti bëhet ke ekonominë tënde, ke punën tënde, ke lekun tënd, pasi çfarë bën ai gjëra ekstra, dhurata, budallisha. Do your thing dhe mos u var kurrë nga tjerët. Jini të pavarur. If you have nothing good to say, shut the fuck up. Nëse nuk keni asgjë të mirë për të thënë, qepeni gojën, mos flisni fare. Gjithmonë gjeni diçka të mirë për t'i thënë dikujt, sepse ndonjëherë ti je një buzëqeshje ose një fjalë vogël e mirë mund të ndryshojë komplet ditën. Fundit, por që edhe kjo është shumë e rëndësishme, është që you can love yourself and want to change at the same time. Pra mund ta duash veten dhe të duash të ndryshosh njëkohësisht. E di që disa për ju kur e dëgjuat këtë ishit Mo jenë të reziti, qëllimi të dashurit vetës është që mos ndryshosh. No, you're wrong. Të paktën nga perceptimi im, si që thash dhe njerë, it's all about perception. Për shumbo, unë kam të teori një që trupi jonë është një tempel, dhe ne e duam trupin tonë, sepse kujdesemi, lahemi, regulohemi. Por, ka rase që duam të bëjmë rekonstruksionet e këtempëllit dhe i bëjmë, për kjo nuk do të që nuk në përshetës e qishta. Për shumbull, një tjetër shumbull konkret të kun, është që shumë njerëz, kur më thonë për të dëpsuar, përdorin këtë metodën, po, zyra, dëpsohu, zyra, se shisa kukull jeti, që të mungon të dëpsohesh, hëse ja kalon këtyre, hëse ja kalon asaj, tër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 
Për shembull, unë që nga vjetë ndëpsuar goxha, nuk ka rëndësi sepse nuk është diçka që unë flas shumë, sepse mendoj që kam gjëra të tjera për të fokusuar, për të falur. Por jam ndëpsuar, por kjo nuk do të thotë që unë nuk e doja trupin tim atëherë. Unë e doja trupin tim atëherë dhe dua tani. Kupton? Unë mund të jem shumë mirë tani, por ndoshta mund të jem akoma më mirë më vonë. Kjo është e diet sepse vetë natyra e njeriu është të përmirësohet. Dhe normalisht ti do e duash veten tënde siç je, do e duash veç rrugëtimet për të bërë akoma më mirë. Kështu që nuk ka lidhje. Shumica e njerëzve më komentojnë, ti po ti që kesh konfidente, ta doje vetën, nuk vije make-up, ose ti e dëpsu ka shumë, ma di, imagino marrë këto komente që ti e thuje ne dua vetën, tani e dëpsuar. Do me thënë që farë bude dhe liko, do me dhe nuk e di, nuk e di. Kështu që mos e gjoni këto budalishe dhe ignorancën e njerëzve, ju mund të adoni vetën si qeni, dhe prapë njëkosisht të doni të bëni akoma më të mirë dhe të ndryshoni. Por, në fund të ditës, e rëndësishme është që ta doni vetën tuaj. Këto ishin disa life lessons dhe një nëndë një veçara. Kështë edhe disa të tjera, po mendoj që këto janë më të rëndësishmet. Dhe, më komentoni poshtë nëse ju pëlqeu video, çfarë mendime shkeni, can you relate to any of the things I said? Dhe subscribe, shumë video të reja, funny dhe interesante kam për të ardhur. Dhe më thoni, ju pëlqejnë më shumë këto video ku kemi real talks? Let me know, dhe shpresoj të jeni duke e kaluar super sot. Ju puth.